Loj me mirë e Vllaznigja gjithë 90 minutave, raste me të pastra së kundërshtari, por në fund është Partizani që fitoi golin mbrojtësit bitën në minutën e 62. Pas një rrëmuje në zonën Shkodrani ka mjaftuar të kuqve për të fituar me rezultatin e ngushtë 1-0. Në 90 minutat e këtij takimi, ekipi i Shkodranit ka bërë një paraqitje të mirë, duke qenë një vetëm i barabartë me kundërshtarin, por në shumicën e kohës ka patur lojën në dorë. Në disa momente ku çelët mund të kishin rrezikuar portën e Hoxhës, por sulmuesit janë të pasaktë. Pjesa e parë ishte mbyllur në barazim 0-0. Edhe fillimi i pjesës së dytë është më i mirë për ekipin Shkodran. Madje në minutën 56 ka patur raste më të mira për të kaluar në avantazh. Fillimisht ka gjetur kapiteni Lika dhe topi është thyer nga një mbrojtës dhe më pas ka shkuar tek stopina që gjuhet jashtë. Dhe atë që së bëri Vllaznia do bënte Partizani. Edhe 62-ën pas një golit të këndi, topi mbetet në zonën Shkodran dhe aty ka qenë mbrojtësi Bitri, që ka shtypur në rjet, kaçka mjaftuar që të kurtës dorë në fushë. Dhe pak minuta më vonë Çinari mund të kishte dyfishuar shifrat, por gjuhet jashtë. Pas këtij momenti në fushë sërish dominojnë kuqiblu dhe fillimisht Mande Krujës dhe më pas me Wenderson mund të kishin barazuar shifrat, por nuk ja dalin. Përfundimisht 1-0 për Partizanin, që rikthehet tek fitoria pas tre humbjes rradhazi, ndërkohë që Vllaznia detyrohet të pranojë humbjen dhe do mbështesë në kuotën 23 pikëve pas 17 javësh kampionat. Për kuqiblu padyshim që del sidomosdoshmëri gjetja një sulmuesi cilësor, sepse me të në skuadër Vllaznia minimumi do kishte të paktën 4-5 pikë më shumë.